Menon që kish fitu Kosova botërorin me u pas kualifiku në këtë kampionat? Unë e mendoj që po. Pse jo? Mos me pas, me marrë kish marrë diçka, po tashti se çka kish marrë, ato ish prit mu pa. Po po besoj që jena popull kërkus. Edhe besoj që kish lu me strategji të Lepencit Kosova. Ja kishin knu Farukut kongën, Faruk Statovcit i raft pika që s'po rrin më me qika. Që ka qanik që ja kanë knu atje edhe. Hala nuk e ka mësu Faruku këtë kongë. Kur të shkon atje tash, çdo ditë në stërvitje ka me fillu me mësu kongën. Këqyre Lepenci ai ka rrit boll. Ai tash ka nevojë, ai tash ka nevojë me ra te poshtë. Ai tash ka nevojë për strategji të Farukut, taman me qit në pika klubin. Edhe e sheh klubin do që edhe klubi njëjtë si Kosova mundet me marrë tani një trofej të medalt. Me profesor Ukin. Strateg i kalibrit të lartë është për mendim time. Këtu te na nuk është që ja dim vlerën Farukut për arsye se tashti moment që si vjen buka me vakt, senet kjo edhe analize nuk mundet me bo taman çdo. S'mundet më fokusuni që më pëlqen. Ti e ki pas premtimin Riz. Dëgjom, unë ju kom provoku juve se kom mendu që një yll si Farukun domethonë e pritni para durve. Edhe unë domethonë keni ra në gracë teme edhe kjo nuk është faji jem, kjo është faji juj. Neglizhencë jona. Jo si kena ra, po kena ra, pos me konë si kuj peshkur n'mrezhë. Me të tëra. Jo me qërë këtu ka plot që s'më në komburin. Që s'ka ra më të kanë gjezi. Tash sonte mungojnë analizat e Farukut. Farukut njerëz më në mja bo analizat, as pas gangër, as pas gangër. Jo, këto e farë të rritë këna ro, të trojë këtë të drejtë.